Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë do të hapë së shpejti garën për ndërtimin e një aeroporti të katërt në jug të vendit, gjatë prezantimit të projekt buxhetit për vitin e ardhshëm. Zëvendës kryeministra, njëkohësisht ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë, tha se tashmë janë krijuar kushtet për një aeroport tjetër në jug të vendit. Në tjetër ne vazhdojmë planin tonë për ndërtimin e një aeroporti sezonal në jug të vendit. Pasi kemi mbaruar gjithë fizibilitetin, jemi duke u përgatitur për të hapur garën, e cila është hapur gjatë periudhës pandemisë, por ishte pa mundësi të konkludojë në ato momente dhe tashmë janë pjekur kushtet për të vazhduar me garën për ndërtimin e aeroportit të katërt. Për shkak të rritjes së fluksit të turistëve të huaj, zëvendës kryeministria bëri me dije se do të ndërhyet edhe në zgjerimin e pistës në aeroportin e Rinasit. Aeroporti i Tiranës tani është futur në fazën e re të koncesionit me ndërtimin e terminalit të ri, me rivëshjen e pistës, me ndërtimin e parkingeve dhe rehabilitimin e infrastrukturës për re. Gjithashtu planifikohet edhe shtimi i pistës të këtij aeroporti. Nga ana tjetër, aeroporti i Vlorës ndodhet në një fazë shumë të avancuar, një fazë e cila sipas të gjitha kalendarëve të parashikimit që ne kemi për punime, do dorëzohet sipas afatit kontraktual. Ndërkohë, në infrastrukturë për vitin e ardhshëm parashikohet ndërhyrje në autostradën Tiranë-Durrës. Politikat e reja prioritare për vitin 2024, të cilat përfshihen në programin e transportit rrugor, janë qenë dhe monitorimi të trafikut, faza e dytë, zgjerimi i superstradës Tiranë-Durrës, faza e parë dhe e dytë, përmirësimi sinjalistikës dhe sigurisë rrugore kombëtare, punime në rrugë kryesore bypass Flepa, Kavaj, Rrobozhim dhe zërisë studime projektime. Në total, buxheti për Ministrinë e Infrastrukturës për vitin 2024 arrin në 52.7 miliard lek. Projekte me përparësi për vitin e ardhshëm do të jenë përfundimi i tunelit të Llogaras, rruga e Arbrit, Hekurudha, Tiranë-Rinas dhe linja Tiranë-Durrës, si dhe zgjerimi aksit Elbasan-Qaftan.